5500 familje me mbi 100.000 antar janë përfitues të asistencës sociale në Kosovë. Mitrovica ka numrin më të madh të familjeve përfituese të skemës sociale, ndërsa nëse llogaritet me kokë banori, atëherë në Obiliç çdo i gjashtë i banor është përfitues i kësaj skeme. Nga shteti kërkohet që përfituesit e skemës sociale të shtyhen drejt tregut punës në mënyrë që ata të pavarësohen financiarisht. Rreth 25.500 familje me mbi 100.000 antar janë përfitues të asistencës sociale në vend. Udhëheqësia e divizionit për asistencë sociale në qeveri Selveti Sadiku thotë se ndihma u ofrohet vetëm familjeve që plotësojnë kriteret sipas ligjit të skemës së ndihmës sociale. Ndihmat sociale sillen nga 60 deri në 110 euro, por për shkak të pandemisë, shumat që janë përfituar janë rritur për disa muaj nga qeveria Kosovës. Asistenca sociale, do të thonë, fillon prej një antari që është 60 euro, po duke llogaritur tash aktualisht sidomos kohën e pandemisë që ka ndryshuar këto pagesa, do të thonë aktualisht një antar i merr 78 euro me rritjen e 30%, ndërsa për muajin nëntor dhe dhjetor këto familje kanë përfituar duke u bazuar në dy fishin e pagesës së zakonshme. Drejtori i Qendrës për Punë Sociale në Prishtinë, Vebi Mujku, tregon për komunat që kanë numër më të lartë të familjeve që përfitojnë asistencë sociale. Më së shumti familje përfituese është komuna e Mitrovicës. Ajo prin me numër të madh familjeve. Mirë, po në qoftë se i krahasojmë për kokë banorit, është diku në Obiliçi, i cili ka pothuajse çdo 6 banor përfitues të skemës sociale, Mitrovica çdo 7, Lipjani çdo 10. Erblin Hoxha nga Lëvizja Fol thotë se papunësia në Kosovë mbetet shqetësim që nga pas lufta. Në Kosovë mbetet edhe shqetësim që pothuajse 20% e popullatës është në varfëri të skajshme që bie që kanë mbi më pak se 2 euro të ardhura shpenzime ditore, pra në rastet edhe më ekstreme edhe më pak se 1 euro në ditë. Qeverisë së Kosovës i kërkohet që gjatë këtij viti të hartoj skema punësimi në mënyrë që ta zbusë papunësinë.